5 muaj pas protestës së parë, banorët e fshatit Kratulno Posribi janë rikthyer protestës së tyre në mbrojtje të kalas shekullore, këtë rallë duke bllokuar firmën italiane Il Progetto, e cila kërkon marrjen e gurve të kësaj kalaje 2700 vjeçare. Dëme që po shkakton nga makineritë e tonazhit të lartë janë të mëlla, thonë banorët, të cilët nga ana tjetër tregojnë hartën e marrë në presidencë dhe tek monumentet e kulturës që dëshmojnë vlerat e ralla të kësaj zone. Unë nuk e di se çfarë parametra as dhon, shliz, ai që shlën atë firmë aty për shfrytëzimin e një monumenti të kulturës 2300 vjeçor, morën ta parametra këto. Ai u do të prishin kalon, u do të prishin shtëpiat për me hi, ja po shifshin makineritë tonazhit, çfarë tonazhit janë. Duhen marrë me shfrytëzu punë vija e orë 200 metra për të kalos. Ne na shqetëson jashtëzakonisht punimet të kësaj firme, duhen ne shkatrojnë. Fshatin lagjen rasek, lagjen sekaj edhe kodër boksin nel. Nuk e di se ka duhet me shku këta njerëz. Na i qojmë vitin shkollë. Këtu narkohet e makina e tonazhit, narkohet me gurgërgo ajo. Jo më di që është aferi, ka narkuar makinën. Fëmia ka lënë sajt, i bjerë guri fëmishën, kryet lënë të kathi i këmija. Kush më në përgjeshi? Kjo është e protokollume dhe në Këshillë Komunës. Këshillë Komunës. Ka peticion. Nuk e kuptoj. Zënë kush më morë, vinë në njërë mojë, hajdu dhe shku ka na po makinerit to. Shikor, kja firë e punu këtu hire. Nuk e kuptoj edhe në. Kjo shikor, letër të në trejku ta. Kjo thimë, kjo korë këtë hire. Kjo shikor, e portë edhe në hartë, si se. Rështë me mija dhe qore, kalo. Përveç gjurmëve ilire, kalaja Kratulit ka dhe vlerat e tjera duke qenë një zone pasur arkeologjike dhe me disa shpella që mbartin historinë e shekujve të tërë. Në muajin prill banorët firmosën edhe një peticion me 261 firma, por që duket se nuk është marrë parasysh. Me dëmtimin e këtyre gjurmëve, prishet edhe një pjesë e historisë së vendit. Prej vitit 1985, kur janë bërë gërmimet e fundit arkeologjike, askush nuk është rikthyer në këtë zonë. Kalaja Kratul mendohet këtë ekzistuar mes periudhës së bronzit dhe hekurit, ndërsa fiset ilire e kanë përdorur si mbrojtje në luftrat e zhvilluara.